Një nga tiparet që ne e vlerësojmë tek nxënësit është siguria që duhet të ketë ai kur e zotron një lëndë. Është tjetër ta mësosh, ta thuash për të nesër mësimin dhe pastaj të harrohet, është tjetër gjë që gjatë gjithë jetës ti tregosh sigurinë në atë që të kërkohet. Pra, siguria është një nga mas suksesi më e lartë në zotrimin e diçkaje. Unë do doja që juve të mendoni të rreth një lëndë ku ndjeni më të sigurt dhe të shprehni atë ta shprehni sigurinë me fjalë të tjera, domethënë me çfarë ka lidhje ose ku shprehet kjo siguria juaj. Domethënë si ka ardhur historia, se si ka ardhur që këtu juve ndjeni më të sigurt. Unë me sigurt ndjehem në gjuhë, lëndën e gjuhës. Në me gjuhën nuk kam qenë në lidhje kështu në klasë parë. Në klasë parë merja tregimet, i mësoja përmbajtjen. Kur kam qenë më i vogël mësova të lexoja shumë shpejt, shumë herët, edhe lexoja libra jashkollor gjithmonë më shumë edhe gjithmonë isha i lidhur me ato, mbyllesha në dhomë, nuk dilja më. Dhe kjo bëri që të më nxiti pasionin për letërsinë, për gjuhën. Edhe prandaj në lëndën e gjuhës kam qenë gjithmonë i fortë, aty kam qenë gjithmonë zotruesi asaj lëndë, kam pasur gjithmonë zotësinë që ta manipuloj, që ta kthej në favorin tim, ti ndryshoj fjalët, ti ktheja përgjigje pyetjeve dhe të bëja shumë kombinime me fjalët. Ti je edhe më krijues ndoshta Mbase? në poezi, si shtaj që ke krijuar Po. poezi. Ja se si, siguria në një lëndë të shprehet edhe pasaj në aftësinë tënde krijuese, po? Lëndën ku Ja. unë ndjehem më sigurt është lëndën e Krishtes. Sigurisht, mamaja ime shpesh më lexon të libra në anglisht, që që ndihmoi dhe në zhvillimin e leksikut tim në lidhje me këtë gjuhë. Vitet pra kur isha klasë parë dhe klasë dytë pata vështirësi me gjuhën anglishtes, duke qenë se duhet mësoja shumë fjalë të reja. Pra sa çdo gjë për mua ishte shumë e re. Por më pas, me kalimin e kohës, duke qenë se unë isha e interesuar që isha një nxënëse e mirë në shkollë, arrita që ta zhvilloja dhe ti kisha, do më thënë, t'i kaldoja pengesat që kisha në këtë gjuhë. Po. Dhe më pas, me kalimin e kohës, duke qënë se unë kisha interes, kisha pasion, sepse është një gjuhë shumë e bukur anglishtja, arrita ka më në fund që këto pengesat t'i kaldoja, pra t'i ka përceja, dhe tashmë anglishtja është një gjuhë mjaft e thjeshtë për mua. Po, është ndoshta edhe prej faktit që anglishtja mësohet me libra shumë të mirë, nga botues shumë të mirë, do të thonë që i bëjnë shumë interesante mësimet, edhe kjo është një gjë që ne e kemi parë edhe në klasat tona. Kur, do të thonë që llogaritet anglishtja si një lëndë e bukur. Këtë është edhe merite autorëve që kanë bërë ato libra dhe shpjegbotuese. Mi si më ndihem dhe në biologjisë, që i vogël nuk kisha dëshirë të bësha doktor, dhe tani ndihem shumë i sigur pasi arriti përgjigjen çdo pyetje të mësuesve, jo vetëm ato teorike, por edhe ato që kërkojnë shpjegim që duhet ta imagjinosh vetë në lidhje me temat caktuara. Më shumë në biologji më pëlqen mjekësia dhe shpesh përpiqem që të lexoj libra lidhur me mjekësinë, që më përshtaten e mua në moshë. Kjo është shumë me rëndësi dhe me vlerë për të ardhmen tuaj që ju e të filloni të investoni më shumë në një vend ku ju keni investuar gjatë gjithë jetës, edhe të marrësh atë drejtim.